është rikthyer në Elbasan pas 7 vitesh maraton arinore, një konkurs artistik i shkollave të mesme të qytetit të Elbasanit, në zhanrin e këngës, kërcimit, aktrimit, recitimit dhe moderimit. Kjo maraton do të sjellë për 11 net talentin, pasionin dhe energjinë e të rinjve, të cilët në fund do të vlerësohen me çmime nga një jury profesioniste. Edmond Rapi, themeluesi i kësaj maratone, thekson se në thelb ka si qëllim zbulimin e talenteve në fusha të ndryshme, ndërsa falenderon bashkinë për përkrahjen në këtë rrugtim. Filloi pra dhe aktiviteti më i bukur i shkollave të mesme të Elbasanit, të cilin në fakt për arsye të ndryshme, kishte 7 vjet që nuk e bënim, po këtë vit mas kërkesës shumë të bashkisë dhe mbështetjes të kryetarit ton, arritëm që ta bëjmë dhe ta fillojmë të aktivitet shumë të rëndësishëm për shkollat e mesme. Tani risia, formula është e njëjtë, si gjithmonë, që ku ka filluar në vitin 96, risia është talentet që me zi e presin. Kështu që si që kanë dalë emra shumë të njohur në tregun e muzikës shqiptare, në televizionin, gazetarin, moderin, edhe si vjetë shpresojmë që të kemi disa talente shumë të rëndësishim që do i bashkojnë kolegë të tyre më të mëdhenjë. Kështu që shpresojmë, në ata finale do jetë një finale mrekullueshme, shkollat ka një penjë maksimal, i falenderoj shumë të gjithë prindrit, nxënësit, mësues të shkollave, drejtorët, impenjim shumë dhe çantë që kanë pasur dhe kontributin që kanë dhënë për këtë maraton. Falenderime dhe shumë suksese, të fitoj më i miri. Shkolla do të paraqiten me valle popullore, kërcime moderne, këngë, grimca humoristike, sfilata dhe recitime me mesazhe nga më të ndryshmet.